Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Zosh me tinë datë pupja rrim bashk, kështu që. Ço do të thuash? Do të shpjegosh pak? Atëherë po, atëherë projekti fillimisht me projektues Atelier 4 ka filluar, jemi në fazën e parë të për pjesën e zbatimit, është bërë demontimi të gjithë gjërave ekzistuese, pra karrikeve ekzistuese, sistemeve elektrike, sistemeve mekanike. Ka zbërthyer gjithçka, çmontuar, po. Po, dhe faza e dytë do jetë komplet rikonstruksioni si seancë, ashtu dhe ambienteve të skenës, ambienteve ndihmëse, ambienteve edhe të lojave, ambienteve ndihmëse të edhe dhomat e artistëve, siç qohet edhe në render. Dhe një tjetër element që duhet teksuar është që stafi ta ka mbështetur që në fazën e parë me projektin e zbatimit, sepse gjithë faza e studimit ka qenë një fazë shumë delikate. Për herë të parë kemi bërë rilevimet me laser scan, kemi futur brenda një modeli 3D ku inxhinierët e akustikës, inxhinierët konstruktiv, ato të gjithë pjesës së restaurimit kanë bërë një projekt shumë të detajuar i gjithë i futur në këtë modeli 3D me programet më avantgarde. Bravo. Dhe për ta bërë të mundur këtë, kemi bashkëpunuar me Universitetin e Firenzës. Domethënë ka qenë një kohë gjatë, ashtu siç janë zakonisht kjo pjesa që duket pafund po, dhe universiteti. E përgatitjes. Kishte normalisht pritshmëritë vetë. Se për shumicën e miletit puna fillon vetëm kur çmontohen nga rrigët, ndërkohë që puna edhe në kohën e pandemisë kemi bërë disa konferenca online me për të konsultuar, po, Firenzës. Kanë qenë shumë të frytshme. Unë si pritsi të gjitha këto i shikoj. Të gjitha do bëhen absolutisht shumë mirë. Vetëm një gjë e kam merak që duhet ndryshoj let jetë në të vjetër. Akustika, kjo sallë ka akustikën më të mirë në Tiranë zbet fjalë, po edhe më shumë kur vinin këtu artist. Kur them Tiranë më të mirë, shkonin lart në lojën lart që dëgjoni tingullin, është një tingull fantastik. Jo, por ka qenë edhe arsyeja që morët aq kohë, po. U bë gati 2 vjeta tashmë. Është bërë një studim fizibiliteti, u vendos pas fizibilitetit bëhet projekti detajuar dhe ka akustika, ke safety, ke materialet e përdorura. Se të gjitha do të rregullohen. Ngroja, ndëjtja, teknika, ndriçimi, gjithë. Po mos ta them atë që është qëllimi kryesor, që të ketë cilësi zërit edhe të tingull. Sepse kjo është një sallë për muzikë, për teatr, për të dëgjohet fjala, dëgjohet tingull. Shikoj, ne provuam edhe tek sallat që bëm dhe te Avni Mula dhe te Tonin Arapi, që sigurisht janë më modeste. Dhe i gjithë fokusi i inxhinierëve të akustikës ishte tek panelet edhe them që tani janë bërë mjaftueshëm salla, që edhe këtu është krijuar pak ekspertizë lokale edhe në montimin e paneleve dhe në testimet që bëhen me akustikë. Me kratleta, punë mbar. Punë mbar. Teatri Operës dhe Baletit ishte kamtieri i parë, ishte sfida më e madhe për të bërë ndërfurjen e teknologjisë me një ambient ekzistues, po themi operistik, po si shta dhe rektorin e këtu jemi në nivelin e një tjetër lloj akustike dhe ka qenë një proces i gjatë ai ulumtimit nëpërmjet modelit 3D. Kemi stafin e teknikëve italian që na mbështet, e kemi gjetur edhe po themi moralisht shumë të drejtë faktin që kjo nisi nga italianët dhe sot vazhdojmë po njësoj me arkitektët italian dhe po njësoj fiorentin, të cilët ka një farë trashëgimie, po themi, të know-how. Po, bën një fejes 100 vjeçare, arkitektët italian dhe Tiranën, kështu që... Po, shkuan shumë faktor, ministria, TAPI, dyra e kooperacionit italian, Universiteti Firenzës, është një ekip i tërë që ka 2 vjetë. E vlerësoj jashtë mase. Kuptohet se në gjithë projektet e restaurimit mund të kemi të papritura në momentin që do fillojmë edhe të bëjmë, po themi, një zhveshje ose do të tejkalojmë disa shtresa materialesh. Kështu që këtë vit do ta kemi të gjithin vit. Kështu që pse pyetesh se vitin tjetër ne jemi kryeqyteti evropian i rinisë dhe do kemi pafund aktivitete artistike. Kështu që për sa kohë që ne kapim, si e kapim? Gjithmonë në impresion, pastaj firmave. Plus që do jemi hapur totalisht edhe me vaksinimin masiv, edhe do jetë shumë çlirim me ardhmë i sallë të re me pa diçka të këndshme. Ne patjetër presim që këtu të kemi një ritëm të shpejtë punimesh, por mbi të gjitha ato që ne do donim të kishte finalizimin e të gjithë kësaj pune, është patjetër pjesa e kampusit të vërtetë Universitetit të Arteve, projektin tonë përbashkët. Eksakt. Dhe
me, po themi, në fazën e fundit të, të salës, nëse do të fillojmë të kemi kantierin tjetër, pra drejt përfundimit. Po, po, një kantier të lësh stafetën kantierit tjetër, me shumë kënaqësi. Ne sa kalon buxhetin për për bërë detajimin e projektit të kampusit. Kështu që me shumë gjatë kjo do ndodhi, do kapin kantierit njëri tjetrin. Po shok i lumë shënduar, të falemderit shumë. Rofshi, rofshi, rofshi. Po janë dhoma aktore gjithë për koridore, kështu ka shumë dhoma. Se do sistemohen gjithë, po. Dhe shërbim të aktore të artiste, se këtu ka dhe... Shfaqet në shumë. Shfaqet muzikë. Vedem kur mendoj si kanë qenë këto gjepat e skenës. Me rrashë dhe me shërbim. Po i hedhim, po i hedhim. Se në njërë nga që njerëzit shofin vetëm skenën, por nuk din që është gjithë infrastruktura mbështetëse që është pa që rëndësishme sa ajo që duket në shiko, pas publik. Tjetër, një element që mungon aktualisht edhe nuk përputhet me gjithë standardet europiane, është i gjithë evakuimi në rastet e zjarit, në rastet tërmetesh, pjesa e sigurisë, shkallët antizjarë, pra për nivellet e standardeve europiane, tashmë kemi arritur vërtet shumë lart. Atëherë siç tham, jemi në fazën e parë të bërit të zbatimit të gjithë projektit, pra është gjithë faza pjesa e demontimit, siç shikohet po hiqen edhe karikët të cilat nuk janë origjinale, por sikur lokatin në pjesën e sipërme janë karikët origjinale, të cilat mendohet që do riprodhohen, do është projekti që do riprodhohen dhe do vendosen në pjesën e poshtme. Dhe me njëherë në bazë demontimit dhe të kësaj pjesë të fundit, do rifilloj pjesa e rekonstruksionit. Pra është rekonstruksioni brëndshëm, është të, gjithashtu në disa nivele, duke filluar që nga dhomat e zhveshjes, duke filluar deri tek pjesa e sipërme, tek lampadarët e vjetër, gjithashtu dhe në pjesën e instalimeve elektrike, instalimeve ventilimeve, instalimeve mekanike, pra është të gjithë të bëhet edhe njëherë në standarde europiane. Sot është një ditë e veçantë për Universitetin e Ardhëve, por edhe më gjerë, për artistërin që vinë edhe për gjithë Tiranën, për gjithësi sepse është një skenë dhe një salë që ka pritur jo vetëm artist shqiptar, por edhe ndërkombëtar. Kështu që është një ëndër të paktën për mua shumë vjeçare. Dhe sot, po realizohet, më vjen mirë që sot do të vinë spektatorët dhe artistët të ngrohur, të qetë, të relaksuar në një ambient teknik edhe artistik. Besoj shumë që ky realitet i sotëm pas një vite pak do të jetë krejt ndryshe. Dhe shpresoj shumë që të ruhen të gjitha me akustikën. Akustika e kësaj sale ka qenë krejt e veçantë. Mos them në Ballkan edhe më gjerë, por gjithë artistët huaj i kërvin për akustikën. Gjitha do të rregullohen, ajo letëri siç është. Faleminderit shumë. Edhe TAP-it edhe Ministrisë së Kulturës që morën këtë iniciativë që për ne ishte ende. Për mua është gjithmonë kënaqësi vi këtu që në ditët e para të marrjes detyrës me kërkesën plot insistim në fakt të universitetit. I gjithë dialogu lindi prej paktit për universitetin, edhe sot është një tjetër premtim i mbajtur. Me të gjithë ndihmën e partnerit ton TAP, i cili besoi tek ne që në javën e parë të marrjes time detyrës kur i kërkova që të na mbështesnin në këtë projekt shumë ambicioz, por gjithashtu dhe shumë të nevojshëm, një sallë e cila që në lindjen e saj nga i madhi Bozio nuk ishte restauruar ndonjëherë. 60% e fondeve do të jenë nga buxheti i shtetit, 40% nga partneri ynë. Është një punë kolosale ajo që do të bëhet këtu. Janë bërë hapa shumë të rëndësishëm, sepse për herë të parë kemi bërë një studim në teknologjitë më të fundit dhe jemi patjetër në nevojën e një shtimi të kapaciteteve të teknologjisë. Kemi sfidën tashmë të kaluar të teatrit të operës dhe baletit që na sjell një eksperiencë të shtuar. Jam besim plot që do jetë një tjetër kantier i suksesshëm dhe një hapësirë e merituar jo vetëm për artistët, por siç tham dhe vetë studentët që të diplomohen në këtë sallë me prindërit e tyre dhe të kenë vërtet kujtimet jo vetëm të performancës tyre të mirë, por të gjithë një atmosfere të denjë rreth tyre. Ka 2 vjet që punohet për këtë projekt. Janë ndjekur shumë faza, duhet thënë. Është bërë një studim fizibiliteti, TAP-i ka marrë pjesë duke parë natyrën e projektit edhe në projektin e detajuar. Kështu që na është dashur të mbledhim shumë partnerë të projektit. Përveç Ministrisë së Kulturës që ka qenë bashkëpunuesi direkt, Universitetit të Arteve, ne kemi punuar edhe me Universitetin e Firenzës. Dhe e gjithë kjo ka qenë që të ruhet kjo institucion ashtu siç është ndërtuar që në fillesat e tij.
un nuk duhet të them që tjetër vetë se them që jam i gëzuar që arritëm kësaj dite që jemi në këtë fazë që shohim edhe sot. Urojmë që sa më shpejt të vim si spektator, ku tjetë të gjithë populli Tiranës, studentët, qytetarët. Jam shumë kënaqur për gjithë skuadrën tonë këtu sot. Duke filluar nga Elva, për faktin që ka ditur me zgjuarësi dhe mençuri të shfrytëzoj kohën që shumë prej ambienteve artistike kanë qenë bosh prej pandemisë, prej karantinës, prej izolimit dhe për të shfrytëzuar këtë kohë për të ecur shumë përpara me infrastrukturë. E ka bërë këtë ke teatri i operës dhe baletit në shumë prej këtyre ndërhyrjeve lokale dhe më në fund në Akademinë e Arteve ose Universitetin e Arteve. Sot një vend jo vetëm për provimet, po dhe për shfaqje, mbaj mend unë që në kohën time në gjimnaz kam qenë si ke Black Box-i dhe këtu, për ato teatrot që bënin me gjimnaze, pra është një organ i rëndësishëm i jetës kulturore të kryeqytetit për te vetë universitetit. Që t'jam shumë mirënjohës që i ke qëndruar te koka, dhe pse shumica e vëmendjes tonë ka qenë le të themi te krizat, po jeta vazhdon. Do lindi dielli dhe mbas shiu, do lindi ditë e re edhe mbas natës më të zymt që kaluam me tërmetin edhe me pandeminë. Dhe lajmi mirë që çdo ndërtesë që bëhet ribëhet më e mirë. Do thot me kode dhe eurokode të azhurnuara, do thot me estetike dhe me shije moderne, patjetër duke kopjuar le të themi ato që kanë qenë ikonike, detaje ikonike, po mbi të gjitha për të ruajtur cilësinë, ashtu siç ta ka. Kështu që mirënjohja e dytë është për mikun ton rektorin Kastriot Çaushi dhe mbaj mend nga pakti me universitetin. Kishte një diferencë edhe tek debati që u zhvillua atë kohë. Mes disa rektorateve dhe disa fakulteteve dhe Universitetit të Arteve. Se në qoftë se studentët në universitetet e tjera, thonin, rektori po investon ke zyra vetë, ke makina vetë, dhe këtu s'punon printeri dhe s'punon galixhanti banjës, këtu rektori ishte bashkë protestus për të thënë, fillimisht do të regulojmë njërë salat edhe gjithë infrastrukturën e studentëve, pastaj le të shqetësohemi për nevojat e rektorit. Kështu që ka që kanë ngrënë gjithmonë bukë veç, për ta thënë në zhargonin e Tiranës, dhe jam shumë mirënjohës që ajo kërkesë edhe ajo tërheqje konstante e xhaketës ministrisë së bashkisë sot po merr jetë, po merr udhë. Më fort jam shumë mirënjohës, ky është i vendi i cili ende biznesin e shes si motive dhe alibi për sherr. Gjithë kjo historia jo oligarkët jo kjo. Sikur të ishin gjithë oligarkët si ju që patjetër paguani taksat, patjetër fitimin dhe dividendin për aksionerët, por patjetër atë që ju e quani përgjegjshmëria sociale, po që ka ekzistuar në kohë të kohëve. Në kohë të kohëve, ndihmë një herë quaj SEVAP, një herë quaj VAKF, pra gjithmonë ka qenë në kulturën e atij që fiton shumë, të japi diçka për komunitetin. Edhe në punën time, në punën tonë, takojmë shumë sipërmarrës Qaraman, të cilat me sa duket ka një më shumë një zbrasti të shpirtit që nuk mbushet nga miliona. Sa do të diskutojmë në taksa shesh, taksa progresive, ka një hon këtu që nuk mbushet nga paraja. Qartas ju këtu keni një zemër që rreh me pulsin edhe me jetën komunitare. Edhe fakti që një pjesë të fitimeve tuaja po e kanalizoni në këtë projekt të ministres edhe të rektorit, më bën të kem shpresë që edhe kjo pjesa juaj 2-3% e popullsisë që patjetër me tatimin progresiv kontriboni pak më shumë që ne të bëjmë salla të tilla, të bëjmë shkolla të tilla, do thotë që ka shpresë për t'u frymzuar dhe të tjerët. Kështu që apeli për gjithë tjerët është mos u mjaftoni vetëm një darkë iftari, ai është minimumi që duhet bëni për komunitetin, lini një shenjë që kur mos jeni më në këtë botë, se në finale të gjithë atë 2-1 do marrim në Shar ose në Tufin, po kur mos jemi më në këtë punë apo dhe në këtë botë, ne të themi lam një shenjë. Tapi lan një shenjë Tiranë, një akupunkturë urbane, e cila do kthehet në një histori jo vetëm për universitetin, por jam i sigurt si në kohën tonë, edhe për që kur ishim kësa miur, edhe për gjimnazistët, edhe për le të themi më të rinj që do kenë hapësira këtu. Në finale, falënderimi më i madh është për gjithë qytetarët e Tiranës, edhe studentët dhe ata që do jenë përfituesit kryesor për durimin që kanë treguar. Unë e di që jetojmë në një vend që ka shumë padurim, do dorim të gjitha gjërat ishin bërë jo sot, dje. Por si bëhen ndryshe, duhen 2 vjet për t'ia qelluar në shenjë, pra për të kalibruar çfarë goditje do bëjmë, edhe më vjen mirë që keni përfshir edhe profesoratin Fiorentin, duke qenë se kanë qenë arkitektët Fiorentin, siç po i thosha me humor ministres, një fejese gjatë me Firenze dhe me arkitektët italian, por ja ka vlejt. Edhe durimi kur shef që po punohet,
justifikohet. Durimi kur shef që po mbaron Sami Frashë justifikohet. Durimi kur shef që po mbaron Nyja ke Shqiponia justifikohet. Edhe metafora më e bukur është skena. Është shumë kollaj të jesh në lozh edhe të komentosh ata që janë në skenë. Do shumë kur ajo të zbresësh në skenë e të bësh një punë. Kështu që ju falenderoj të gjithë, jam shumë krenar për ju, edhe ju uroj shumë sukses. Shumë faleminderit.